vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Ju njoh fillimisht me disa nga titujt kryesor. Partia Demokratike diskuton skenarin e bllokimit votimit të Gramoz Ruçit në krye të kuvendit. Seanca e parë duhet të drejtohet nga Sali Berisha si deputeti më i vjetër, por ende nuk ka vendim. Ministria e Financave do të rishikojë buxhetin e shtetit duke rishpërndar fondet në bazë të strukturës së re të qeverisë. Rama thret në takim në Velipoj ministrat. Gjykata e lartë e Kroacisë pranon vendimin për ekstradimin e Ismail Morinës në Beograd, tashmë vendimi përfundimtar merret nga ministri i drejtësisë. SBA-ja propozon rritjen e sanksioneve ndaj Koreisë së Veriut, por për Rusin nuk është kjo zgjidhja e krizës së testeve bërthamore, propozohet ndërhyrja e diplomacisë. 500 tifoz kuqezi në strumis për kombëtaren e futbollit në ndeshjen me Maqedoninë e vlefshme për botërorin Rusi 2018. Partia Demokratike ende nuk ka përcaktuar se cilët do të jenë përfaqësuesit e saj në institucionet drejtuese të kuvendit. Kreu i saj Lulzim Basha është nisur drejt asamblesë së PPE-s, ku ka paraqitur idenë e tij për opozitën në parlament. Në qendër të fjalës së tij ka qenë reformimi i sistemit zgjedhor. Megjithatë, me kthimin nga Kopenhagen, Basha do duhet të vendosë për strategjinë e protestës së të shtunës, ku do të kërkohet edhe bllokimi i votimit të Gramoz Ruçit në krye të kuvendit. Edhe pse të shtunën me seancën për konstituimin e parlamentit dhe nisjes së miratimit të qeverisë së re, nis zyrtarisht sesioni i ri politik, në Partinë Demokratike ka rënë heshtja, ndërsa ende nuk janë zyrtarizuar emrat që do të drejtojnë organet e kësaj force politike në parlament. Jo zyrtarisht, u tha sekretari Basha, në fillim të javës do të mblidhte grupin e ri parlamentar për të diskutuar mbi aksionin politik, por edhe mbi emrat për kryetar dhe nënkryetar të grupit, apo të kryetarëve dhe nënkryetarëve të komisioneve parlamentare. Prej së dielës, kryetari i opozitës Basha nuk ndodhet në Shqipëri, pasi është nisur drejt Kopenhagenit për të marrë pjesë në asamblen politike të PPE-s, ku marrin pjesë drejtuesit e partive të djathta europiane. Në takimin e kësaj të martë, Basha bëri një pasqyrë të zhvillimeve politike në vend dhe ndau me politikanët e djathtë europian vizionin e tij për të ardhmen e PD-s dhe të opozitës. Ai ka theksuar rëndësinë që ka për opozitën dhe vetë demokracinë në Shqipëri reformimi i sistemit zgjedhor për t'i dhënë fund historisë së manipulimit të zgjedhjeve. Por me kthimin nga Kopenhageni, Bashës do t'i duhet të jetë aktiv në takimet me grupin parlamentar dhe jo vetëm, jo për faktin e zgjedhjes së emrave, pasi duket se ai tashmë i ka projektuar, ndonse nuk bëhen publik, por edhe për të diskutuar për protestën e paralajmëruar ditën e shtunë në orën 9:30 përpara parlamentit, me qëllim bllokimin e miratimit të Gramoz Ruçit si kryetar kuvendi dhe Fatmir Xhafës si ministri i brendshëm. Strukturat, kryesisht Forumi Rinor i Partisë Demokratike, prej ditësh po diskutojnë skenaret e protestës, ndërsa ende nuk është marrë një vendim përfundimtar për mënyrën se si do të zhvillohet. Ndërkohë ende nuk dihet nëse Partia Demokratike do të shfrytëzojë edhe rregullorën e parlamentit për të bllokuar seancën, pasi Sali Berisha është deputeti të cilit mosha i rezervon mundësinë që të drejtojë seancën e parë. Nuk ka një qëndrim nëse Berisha do të pranojë të drejtojë seancën apo do ta refuzojë, duke ja deleguar këtë rol Gramoz Ruçit, i cili është deputeti i dytë më i vjetër në kuvend. 4 vite më parë, ish kryetari i PD-s nuk e ka pranuar ta drejtojë seancën e parë, duke ja deleguar Namik Dokles. Qeveria shqiptare do të ndryshojë përsëri buxhetin për ta përshtatur atë me strukturën e re të qeverisë. Ende nuk ka detaje në lidhje me ndryshimet, ndërsa kryeministri Edi Rama pritet të mbledhë qeverinë përsëri në një takim informal në Velipoj. Buxheti 2017 pritet të nënshtrohet ndryshimeve të tjera për të përshtatur me strukturën e re të qeverisë. Burime nga Ministria e Financave bëjnë me dije se ende nuk ka nisur puna për të përgatitur aktin, pasi pritet që të përfundojë strukturimi i ministrive dhe institucioneve të reja. Ndryshimi i buxhetit ka ardhur i detyruar nga shkurtimi i ministrive dhe është i nevojshëm për të përshtatur në bazë të ministrive të reja. Plani i qeverisë së re është përgjysmimi i agjencive publike dhe i ministrive, me synimin e krijimit të institucioneve më efikase në shërbim të qytetarëve. Ndërkohë që kreu i qeverisë Edi Rama ka zgjedhur të mërkurën e 6 shtatorit për të zhvilluar një tjetër mbledhje të qeverisë së re, edhe pse ajo do të jetë informale për shkak se ministrat ende nuk janë votuar në kuvend dhe nuk janë dekretuar nga presidenti. Takimi do të zhvillohet në zonën turistike të Velipojës në Shkodër. Më herët në 28 gusht, Rama preferoi të mblidhte ministrat në llogara. Në takimin e parë u diskutua struktura e re qeverisëse, institucionet e reja që do të kenë në varësi, si dhe përgatitjen për planin e punës që do të ketë secili prej ministrave.
Ismail Morina ka humbur mundësinë e fundit ligjore për të evituar ekstradimin drejt Serbisë, ndërsa edhe Gjykata Supreme kroate nënvizon se ai përmbush të gjitha kushtet për të dërguar përpara drejtësisë serbe. Institucioni më i lartë gjyqësor në Kroaci ka refuzuar kërkesën e ballistit, ndërsa fjala e fundit do të thuhet nga ministri i drejtësisë. Gjykata Supreme e Kroacisë ka pranuar vendimet e gjykatave të shkallëve më të ulta të vendit mbi kërkesën për ekstradim të Ismail Morinës, ndërsa edhe në optikën e kësaj trupe gjykuese, personi që ngriti dronin në takimin Serbi-Shqipëri i ka përmbushur të gjitha kushtet për t'u dërguar përpara drejtësisë serbe. Megjithatë, shansi i fundit për ballistin duket se është ministri i drejtësisë, i cili jep edhe verdiktin përfundimtar për çështjen. Burime jo zyrtare të mediave kroate kanë bërë të ditur se Morina ka kërkuar edhe azil politik në Kroaci, me qëllim që diçka e tillë të ndikonte në vendimin që do të jepte gjykata, por siç shihet, as ky veprim nuk ka ndryshuar qasjen e trupës gjyqësore. Tashmë pritet vendimi i ministrit të drejtësisë, i cili përballet me kërkesat e vazhdueshme të Tiranës zyrtare për të mos e dërguar Ismail Morinën në Beograd, por edhe me presionin e qeverisë serbe për mos bashkëpunim në raste të ngjashme. Ngritësi i dronit u arrestua në muajin qershor në zonën e Dubrovnikut për shkak të një padije që rëndon mbi të nga gjykata serbe, e cila e fajson për veprimin e kryer afro 3 vite më parë në stadiumin e kryeqytetit të Serbisë. Objekti fluturues që mbante varur një hartë me tash të quajtur në Shqipëria e Madhe, çoi në episode dhune dhe në ndërprerjen e takimit mes dy përfaqësuesve. Tashmë pritet të shihet nëse do të ketë përpjekje të tjera nga qeveria shqiptare për të parandaluar një veprim të rrezikshëm, siç është ekstradimi i ballist Morinës. Dalin të tjera fakte në lidhje me historinë e çiftit Hafizi Kasemi. Në vendimin e gjykatës të siguruar nga Ora News, shihet se gjyqtarja nuk është paraqitur në gjykatë në seancën kur do të vendosej për urdhrin e mbrojtjes, duke bërë që gjykata ta pushonte çështjen. Ndërkohë, babai i Fildezes i kishte dërguar një shkresë ministrit të drejtësisë ku kërkonte anullimin e vendimit për ngjarjen e korrikut të vitit 2017 dhe rigjykimin e çështjes. Fildez Hafizi nuk ka qenë e pajisur me urdhër mbrojtje në momentin kur ka ndodhur ngjarja. Ky është vendimi i gjykatës së Tiranës e siguruar nga Ora News, ku gjyqtarja Marlinda Doga ka vendosur në 7 prill të vitit 2015 pushimin e çështjes për caktimin e urdhrit të mbrojtjes, pasi vetë Fildezi nuk është paraqitur në seancë. Nuk dihen motivet dhe arsyet që mund ta kenë çuar gjyqtare në tërheqjen nga vendimi më pashëm, pasi në 24 mars ajo është drejtuar policisë, ku ka kërkuar urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes që është pranuar nga gjykata dhe më pas nuk është paraqitur më për të vazhduar procesin. Ndërkohë babai i Fildezit Benjamin Hafizi është drejtuar me një letër ministrit të drejtësisë më 11 maj 2016, ku pasi i parashtonte të gjitha faktet e ngjarjes së ndodhur në 17 korrik 2015, mosndëshkimin në kohë të autorit dhe vonesat në procesin gjyqësor të divorcit, kërkonte anullimin e vendimit dhe rigjykimin e çështjes. Në përgjigjen e mbërritur në 7 qershor 2016 thuhet se ministri Manjani ka urdhëruar verifikimin e ankesës, veprim nga i cili ka rezultuar se nuk ka pasur zvarritje në procesin e divorcit me Fildez Hafizit dhe Fadil Kasemit, por janë ndjekur të gjitha procedurat e parashikuara. Ndërsa lidhur me kërkesën e rigjykimit të dosjes, Ministria e Drejtësisë ka njoftuar se nuk ka qenë në gjendje për të kthyer një përgjigje të plotë, duke kërkuar specifikime konkrete për çështjen dhe palët e përfshira në gjykim. Ana, pseudonimi një gruaje shqiptare nga Veriu, nën e 5 fëmijëve, e cila ka vuajtur dhunën e ish-bashkëshortit për 9 vite, rrëfeu historinë e saj në Tënajt Ilvatare. Ana tregoi se si dhunoi në sy të fëmijëve dhe si vendosi ta denonconte në polici ish-bashkëshortin dhe të kërkonte urdhër mbrojtje. Pas rrëfimit të historisë së saj, kryetari i shoqatës së Fasonëve, Gjergji Gjika, ofroi një vend pune për Anën, ndërsa avokati i njohur Sajmir Visha i ofroi konsulencë ligjore falas për Anën dhe të gjitha gratë e tjera me të njëjtin problem. Një grua me pseudonimin Ana erdhi në Tënajt Ilvatare për të denoncuar dhunën e pësuar nga ish-bashkëshorti i saj. Ana është një nën me 5 fëmijë që duroi për 9 vite dhunën e babait të fëmijëve, por në fund vendosi të denonconte dhe të merrte mbrojtje, dhe rasti i saj është njësoj si rasti 1372 grave që janë dhunuar vetëm vitin e fundit dhe kanë marrë urdhra mbrojtje. Ishte shumë i dhunshëm, pinte alkool dhe nuk më linte dalë, domethënë nga shtëpia. Kërkonte gjëra që nuk ishin, sa i shpenzonte në për klube, në për gjëra, domethënë me rifte, me shante, nuk me lante takoj familjartë, domethënë unë nuk kisha guxim t'ju them as familjes, sa ata më thoshin
kisha domethënë që mos t'i fus familjet bashkë. Edhe nga shteti nuk kisha fort besim se ka t'iku. Dhe prap po kthehem dhe ma bën dhe ma keq. Pas rrëfimit në të Najt, kryetari i shoqatës së fasonëve Gjergj Gjika dërgoi një mesazh ku i ofronte një vend pune anës në kompaninë e tij. Jemi kontaktuar nga kryetari i shoqatës së fasonëve, zoti Gjergj Gjika, në redaksi dhe sapo ka ofruar një pozicion pune për anën, çka jam shumë e gëzuar që kjo ndodh, e vlerësoj shumë solidaritetin që kanë shqiptarët me njëri tjetrin. Edhe avokati Sajmir Visha i ofroi ndihmë ligjore falas për anën dhe të gjitha gratë të cilat kanë pësuar dhunën e bashkëshortëve të tyre. Unë drejtoj një shoqatë avokatëve penalistë Shqipërisë, ku i bëj thirrje zonjës, të japim një avokat pro bono që do të thotë falas, të vi pranë shoqatës tonë, unë i ma përsipër të drejtoj me një avokat për të ndjekur gjithë proceduras falas zonjës. Edhe këtë thirrje bëj të gjitha grave dhe në pamundësi, sepse në Shqipëri ekziston mjaft klinika ligjore. Një dyta në pamundësi dhe financiare. Të ftuar në emision, ministri i drejtësisë në detyrë Gazmend Bardhi tha se duhet krijuar një mekanizëm në ligj për të siguruar mbrojtjen e këtyre grave, ndërsa drejtori për krimet në policinë e shtetit, Josif Shtembari, ftoi të gjitha gratë që për çdo problem t'i telefonojnë policisë pas një lloj hezitimi. Ligji parashikon që personave që dhunohen do duhet që t'i vendoset, nëse rrezikohet jeta, siç ishte rasti i gjyqtares së ndjerë, do duhet t'i vendoset një punonjës policie që i merr ato në ruajtje 24 orë në 24. Zotëria përfaqësuesi i policisë shtetit tha ne nuk kemi kapacitet për këtë. Nëse nuk kanë kapacitet për ta bërë këtë, atëherë do duhet krijohet një mekanizëm tjetër në ligj që ta mundsojë këtë ruajtje. Mendoj që është sensibilizimi i të gjitha strukturave shtetërore. Strukturave vendore, pa diskutim domethënë edhe të strukturave të policisë shtetit, që të bashkëpunojnë. Shumë gjëra duken sikur janë të vështira, po ka edhe gjëra që janë shumë të lehta. Marr rastin e anës, shumë gjëra i duken të vështira, po me një telefonat pa pagesë në drejtim të policisë shtetit, kudo që të jetë, kudo që të ndodhet, kudo që është futur, asaj i gjendet policia e shtetit pa diskutim. Por juristën e njohur Eni Çobani, problemi i dhunës ndaj grave është problemi i gjithë shoqërisë dhe i politikës që duhet të prodhojë ligje të vlefshme, ndërsa për Majlinda Bregun, dhuna është një fenomen që ndikon edhe në brezat e ardhshëm. Prandaj, ndaj saj duhen marrë masa. Sot duhet bënim një marshim të tërë si shoqëri civile, pse jo edhe nga këta element të politikës shqiptare, të cilët kanë në dorë për sa i përket dhe ligjbërjes, sepse ligjet dalin nga parlamenti. Pra këto do bëjnë ndryshimet, këto do sjellin forcimin e ligjit, këto do sjellin dhe këtë koordinim, se nuk e bëjmë neve koordinimin këtu që flasim, do ta bëjnë institucionet e këtij shteti, të cilët duhet ngrënë përgjegjësinë dhe të thonë që çfarë do të bëjmë nga sot e tutje, që mos kemi fildes të tjerë, ana të tjerë, apo dhe merita e të tjerë me radhë që kemi dëgjuar emra në këto ditë. Dhuna ka kosto, sepse gjymton njerëz, i bën ata të paaft për të jetuar, i krijon një brez apo krijon një grup shoqëror të tërë, ose të cilit askush nga ne sot nuk është në gjendje që të masë se sa do të kushtojë nesër. Nuk është në gjendje të masë as dëmtimin e nënës dënuar, e cila nesër mund të jetë dhe pa aftë për punë, por as dëmtimin e një brezit të tërë që rritet, të cilët janë fëmijë dhe që vinë si pasojë e dhunës. Emisioni investigativ BUM starton në sezonin e dytë me publikimin e disa videove tronditëse nga pushimet e qytetarëve në jug të vendit. Përmes kamerave të fshehta të realizuara nga gazetarë zbulohen probleme që nisin nga zaptimi plazheve publike nga vetë Bashkia Sarand, vjojnë me trajtimin harbut dhe largimin e pushuesve nga plazhet private dhe deri te kërcënimet e hapura në parkun e Butrintit, përsa e kërkohet kuponi tatimor. Ndjekim një përmbledhje të problematikës që u trajtua në fillim të këtij sezoni në BUM. Në BUM në studio numër 4 të pushimeve. Emisioni investigativ BUM në ndrejtimin e dy prezantueseve të njohura Fiori Dardha dhe Rozana Radi ka çelur të hënën në mbrëmje sezonin e dytë në radio televizionin Ora News. Në natën e parë ky emision solli dëshmi tronditëse përmes kamerave të fshehta të realizuara në plazhe në jug të vendit, ku tregohet hapur abuzimi i Bashkisë Sarand me hapësirat e përcaktuara për plazh publik. 300 lekë, 300 lekë. Po ajo tabela që thot plazh publik? Është publik apo është privat? Është publik për në orës, është publik. Çdo janë të bashkisë, ka zona të bashkisë. Janë të bashkisë këto? Pushuesit e BUM u përzon gjithashtu nga një plazh në Himar, me pretendimin se kanë me vete termus, dhe pse në të ndodhej vetëm një shishe me qumësht dhe kosi i frutave për fëmijën 2 vjeç të çiftit që siguroi këto pamje. As në parkim? Ka termus.
Disa pushues të tjerë u përballen edhe me kërcënime të hapura në parkun kombëtar të Butrintit, kur blen një shishe të vogël me ujë e cila shitej 100 lekë dhe kërkuan për këtë blerje kuponin tatimor. Vjen shefi për ne? Më fal, është drejta ime të kërkoj informacion, zotri. Shkruaj uji, mund të vuaj pastoja. Po kërcënon? Petullat me çokokrem të cilat tregtoheshin në plazhet e Ksamilit përgatiteshin nën ferra, ku mbahej edhe çokokremi në temperatura mbi 40 gradë për t'u servirur pushuesve vetëm disa metra më larg. Policia e shtetit ndaloi 177 persona në aeroportin e Rinasit pasi dyshohet se ata udhëtonin drejt vendeve të Bashkimit Evropian për qëllime azili. Sipas policisë, vetëm gjatë muajit gusht janë kapur 8 persona të shpallur në kërkim, ndërsa 17 të tjerë janë proceduar për falsifikim të dokumenteve. Ndërkohë, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit është ngritur baza e të dhënave për fenomenin e gjakmarrjes në vend, e cila pritet të parandalojë abuzimin me kërkesat për azil. Plot 177 qytetarëve shqiptar u është refuzuar dalja nga Shqipëria që prej hyrjes në fuqi në fillim të muajit gusht të masave shtesë në kufi për bllokimin e shtetasve që kanë për qëllim kërkimin e azilit në Francë dhe në vendet e tjera të BE-s. Aktualisht janë forcuar edhe masat në drejtim të parandalimit të akteve terroriste. Policia kufitare në Rinas bën me dije se gjatë muajit gusht ka pasur një rritje të madhe të fluksit të hyrjes në vendin tonë, krahasuar me një vit më parë, ku numri arrin deri në 13.500 shtetas shqiptare të huaj në ditë. Aktualisht në Rinas po punohet me 7 sportele në hyrje dhe 5 në dalje. Për gjatë muajit gusht nga shërbimet e policisë kufitare Rinas janë arrestuar 9 shtetas dhe janë proceduar penalisht në gjendje të lirë 8 të tjerë, për veprën penale, falsifikimi i pasaportave dhe të njoftimeve ose i vizave. Gjithashtu janë kapur 8 shtetas të shpallur në kërkim për vepra të ndryshme penale, për llogari të drejtorive vendore të policisë në Qarqe. Janë proceduar penalisht për veprën penale atë të braktisjes së fëmijëve të mitur, 4 shtetas, 2 burra dhe 2 gra. Ndërkohë, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit është ngritur baza e të dhënave për fenomenin e gjakmarrjes në vend, e cila pritet të parandalojë abuzimin me kërkesat për azil. Vazhdimisht, policia e shtetit merr kërkesa nga homologët e tyre për verifikimin e deklaratave të shtetasve shqiptar që pretendojnë se janë në gjakmarrje. Ministri e Ardhshme e Arsimit Lindita Nikolla i konsideron zgjedhjet në Akademinë e Shkencave si humbje arsyes së këtij institucioni. Në sqarim të qëndrimit të prerë të kryeministrit Rama një ditë më parë për ndërprerjen e fondeve, Nikolla tha se Akademia e Shkencave nuk ka asnjë kontribut konkret ndaj financimit, do të ishte bashkëfajësi. Lindita Nikolla, që pritet të zyrtarizojë detyrën e saj si ministre e Arsimit në një mandat të dytë, i konsideron zgjedhjet e kryesisë së Akademisë së Shkencave vimësi e kalbëzimit të këtij institucioni. Nikolla kërkon të japë më shumë sqarim në lidhje me qëndrimin e Ramës në rrjetet sociale një ditë më parë, se mungesa e reformës dhe zgjedhjet fars e çuan këtë institucion në ndërprerjen e financimit. Zgjedhjet e djeshme në akademi ishin pika e fundit që derdhi kupën e mbushur në vite, sepse dëshmua mungesën më shembullore të çdo sensi reflektimi mbi kalbëzimin tani më pakthim të atij institucioni. Prandaj edhe financimi publik i Akademisë së Shkencave në këto kushte do të ishte thjesht bashkëfajësia në heshtje, përballë një fakti kokfort. Akademia e Shkencave ka humbur çdo arsye dhe funksion të ekzistencës së saj. Gjithashtu Nikolla sqaron se kryeministri Rama ka kërkuar dialog me anëtarët e Akademisë së Shkencave, takime të mbajtura në maj të 2016, por pa asnjë rezultat konkret. Po ashtu ai ka kërkuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit angazhim të plotë në këtë dialog, ku fatkeqësisht pritëm gjatë për një kontribut konkret dhe të vlefshëm nga ana e Akademisë së Shkencave, por që nuk erdhi kurrë. Zgjedhjen për të ardhmen e këtij institucioni, por edhe në tërësi se çfarë do të ndodhë me kërkimin shkencor, autoritetet e arsimit e shohin në 3 pika. Në strategjinë kombëtare të zhvillimit të kërkimit shkencor 2017-2022, përgatitjen e dokumentit politik për reformimin dhe një draft ligj të ri për shkencën, teknologjinë dhe inovacionin. Lëvizja Socialiste për Integrim ka kundërshtuar qëndrimin e kryeministrit Edi Rama mbi reformimin e Akademisë së Shkencave. Në një postim në Facebook, Luan Rama i konsideron fars qëndrimet duke shtuar se shkrirja e këtij institucioni është parashikuar para zgjedhjeve të 25 qershorit, ku Partia Socialiste ka propozuar krijimin e qendrës kombëtare të kërkimit shkencor, në të cilën do të përfshihen Akademia e Shkencave, Qendra e Studimeve Albanologjike dhe shumë institute për kërkim shkencor. Nga ana tjetër, kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili shton se edhe drejtori Agolli ka qenë kundër vendimeve ndaj akademisë. Sipas tij, Agolli ka shprehur qëndrimin se Akademia e Shkencave nuk është çështje qeveritare, ajo është çështje kombëtare.
Pas firmosjes së marrëveshjes mes AKR-s dhe PAN, kriza në Kosovë duket se ka shkuar drejt zgjidhjes. Sipas burimeve që qeveria e Ramush Haradinajt pritet të ketë 20 ministri, nga cilat 5 do t'i drejtojë PDK-ja, po aq edhe AKR-ja, edhe pse me numër shumë të vogël të deputetëve. Duket se kriza politike në Kosovë po shkon drejt zgjidhjes pasi AKR e Bexhet Pacollit ju bashkua koalicionit PAN fitues të zgjedhjeve. Në këtë mënyrë mediat kosovare bëjnë me dije se qeveria e Ramush Haradinajt pritet të ketë 20 ministri. 5 ministri do t'i drejtojë PDK, po aq edhe AKR, edhe pse me numër shumë të vogël të deputetëve. Sipas marrëveshjes mes koalicionit PAN, AAK dhe Nisma do t'i kenë nga 3 ministri. 2 ministri i takojnë listës serbe, ndërsa nga 1 ministri pritet ta ketë lista rrugova dhe komunitetet jo serbe. Po ashtu qeveria e drejtuar nga Ramush Haradinaj pritet të ketë 3 ose 4 zëvendës kryeministra. Gjatë pasdites Pacolli mori pjesë në një takim ku ishin të pranishëm Kadri Veseli, Ramush Haradinaj dhe Fatmir Limaj, liderët e forcave të tjera politike të PAN, dhe marrëveshja u firmos. Seanca konstituive mësohet se do të mund të mbahet që sot për t'i dhënë kështu zgjidhje krizës disa mujore që pas zgjedhjeve të qershorit. Kreu i LDK-s Isa Mustafa ka folur pas marrëveshjes për bashkëqeverisje mes koalicionit PAN dhe AKR. Me këtë marrëveshje sipas tij nuk ka fituar askush, e më së paku Kosova. Sipas kryeministrit në largim, Kosova shumë shpejt do të shkojë në zgjedhje të reja kombëtare. Sipas kreut të LDK-s, janë shqetësuese pazare kaq të mëdha për të qeverisur me çdo kusht.